duat ndalem për pak çaste edhe me Jacqueline-ën tani më për të marrë një koment për ato që i thanë të gjitha këto shifra, si duhet i shohim? Mendoj që ka disa arsye dhe disa faktorë që ndikojnë në uljen e lindshmërisë, jo vetëm në Shqipëri, por në të gjitha vendet perëndimore. Sigurisht që në vend të parë, vendin e parë, është çështja ekonomike. Kjo jetë shumë aktive dhe mungesat ekonomike të cilat të bëjnë jetën më prekare, më të pasigur dhe duke krijuar shumë vështirësi për çiftet e reja, jo vetëm për të krijuar një familje, por edhe për të pasur për blerjen qoftë të një shtëpie dhe për shkak të dëshirës për të zhvilluar dhe të për të angazhuar sa më shumë në karrierë. Padyshim që një tjetër faktor janë ndryshimet e modeleve shoqërore, kur nëse do krahasojmë, pra do bëjmë një krahasim midis kohës së gjysheve tona dhe kohës së tanishme, do e kuptojmë që modeli shoqëror, mënyra, rolet gjinore ka ndryshuar dhe nëse atëherë ishte normale që gruaja të rritej në shtëpi dhe të ishte një nën e mirë dhe një bashkëshorte e mirë, tashmë gruaja është më aktive në tregun e punës, dëshiron të bëjë karrierë dhe pamundësia ekonomike dhe ndryshimi pra i mënyrës së jetesës dhe të strukturimit të shoqërisë bën që ajo të ketë më shumë përgjegjësi mbi shpatulla, më pak ndihmë dhe më pak dëshirë për të sakrifikuar dhe për të krijuar një familje me shumë fëmijë. Gjithashtu një mungesë vullneti e strukturave shtetërore për sa i përket sistemit të pensioneve dhe sistemeve sanitare bën që gruaja, e cila është ajo që mban përgjegjësinë e bërjes së një fëmije, pra përgjegjësisë biologjike, po edhe përgjegjësisë sociale në vende patriarkale si këto tonat, ku pritet që ajo të jetë nën, të jetë bashkëshorte, të jetë edhe një zonjë e angazhuar në karrierë, bëjnë që bërja një familje, krijimi një familje të jetë gjithashtu i vështirë, e ardhmja dhe për edukimin e fëmijëve, por edhe për një mirëqenie afatgjatë në mosh më të rritur, të jetë gjithashtu prekare, të jetë e vështirë, të jetë e pasigurt. Okej, është pamundësia apo emancipim? Është pamundësia apo emancipim? Si duhet ta shohim? Mua nuk më pëlqen fare të bashkoj emancipimin e gruas me uljen e lindshmërisë. Atëherë do të thotë që çdo gjë i përket gruas është përgjegjësi e gruas dhe nuk mundet gruaja këtë përgjegjësi ta mbajë vetme pa pjesën tjetër të shoqërisë. Dhe më duket sikur bëjmë hapa për ne që të kemi një familje tradicionale, duam që këtë gruan ta bëjmë të burgosur në shtëpi dhe kjo mos ketë mundësi. Shoqëritë kanë ndryshuar. Bota është kjo që është tani dhe nuk do kthehet më pas. Ne nuk e dimë se si do jetë 20 vitet e ardhshme, edhe fal teknologjisë, inteligjencës artificiale. Për herë të parë ne nuk e dimë si do zhvillohet bota jonë. Ajo që unë mund të them është që nuk duhet i kthem sytë nga gruaja dhe nga trupi i saj vetëm kur bën fjalë për politika të lindshmërisë. Duhet patjetër që të ketë një vullnet më të madh shtetëror dhe të aktorëve të tjerë të shoqërisë. Një grua nuk mund t'i bëj sot të gjitha gjërat e vetme dhe ka përgjegjësi shumë të mëdha. Nëse ne presim që përgjegjësia për uljen e lindshmërisë të jetë vetëm tek gjysma e shoqërisë dhe që ajo t'i bëjë të gjitha këto e vetme, duke sakrifikuar dhe duke mitizuar rolin e kësaj gruaje e cila i bën të gjitha si një superwoman, u mendoj që trendet e uljes së lindshmërisë do vazhdojnë. Pra, duhet të jemi serioz në kritikat që ne bëjmë dhe jo të drejtojmë gishtin, por të mundohemi të sjellim zgjedhje të pranuara me për shoqëritë dhe për kohën ku ne jetojmë sot, duke mos kërkuar dhe duke mos dashur të zhvillohemi, po me shikimin ton pas ose me kohën pas.